Filipi i dytë që është baba i Aleksandrit. Ai është e shënon kapucin. Po gjithmonë këto kishte edhe një luftë midis dinastive, të themi, binte një dinasti, vinte një tjetër. Shiko, këtu ka pas sepse vetvetiu edhe mëna përmendë dinastive zhvillu luftat për fron, që zhvilluan një natyrshme, po në këtë raport saqë Libna historikisht për shembull dinastia e Argeve, ai ka luftuar që të jetë hegemonë në hapsinën e Ilirikut, më thonë. Edhe ata ka zhvillu lufta shumë të fuqishme, të më dha, me Dardanet, me Pajonet, mandej me mërbetnin Ilire, edhe kështu ka vazhdu deri në vitin 1062, kur ata kanë rarë në pushtimin e Romës. Edhe kjo është ajo. Por tesha ta them të kjo që e thatë ju, raport me qytetet greke. Poliset kanë qenë një pjesë e një farë demokracie të mërëshme, ka pas Athene, po kanë qenë qytete. Edhe depërtimit e parë, dhe thot, konfrontimit e parë me dy sistemeve, kanë qenë mes monarkive dhe mes poliseve. Edhe jo rasisht Filipi II, baba e Aleksandrit Madh, e bën një maraveshin e Korinthit atje, është në vitin 325, për më duket, për zgabohëm aty dikun, edhe ata i nënshtrën, sepse ishte një raport jo i barabart, se mbretënia Macedonisë ishte e fuqishme, nërsa ato poliset ishin dopta, kështu se mbështetin më shumë në rand demokratik. Një ndër problemet e poliseve ishte sepse ata edhe nuk komunikonin me rrugë të mirë fillta me njëri tjetër. Jo, ata ishin... Nuk arritën asë një herë, përveç ligës Akeje, që u bë për disa kohë, nuk patën ndo një herë në një bashkim. Po, ato poliset që, thatë jo, ato më shumë kanë qenë, në sundimi të kanë qenë edhe në bazat filozofisë, i dini kanë qenë filozofë caktun, kanë donë disa konceptet tjera, dhe më nuk kanë qenë qëndrushme. Aleksandri Filipi nuk e ka pas të fështirë të vej kështu në edhe kësi. Edhe lidhja Korintit që bo, përshëm, baba i ti, Filipi II, shkoj të bojnë një maraveshti me ta dhe ta trathisht e vranë atë aty. Dhe më thonë, ishte një rrymë, kogja radikali dhe që e vrau ishte një artist, atë e mashtru në skenë, se ushtrakishtë dhe nuk ishte një mundësi të bënin këte. Këtu më dhejnë abdu të ashemi atë që filloj aja që është një konfrontim, po dhe përkufizim mes grekve, Macedonën, falë si bote, si pjesë botës ilire, me mretni fisnore të rashigume, me poliset. Pra, juve thuni inderuar që duke unisur dhe nga struktura shtetërore e organizimit Macedonësit si kishin afërsi me Ilirët, që kishin mbretrit, sësa me greket të cilët kishin një formë demokracie. Me greket nuk kanë pas atë kur farafrije këtë kuptim, ndërsa me mretni tjera kanë qenë të njëta, se kanë qenë mretni fise, kanë pas të njëta në logikë, kështu për kanë luftu kundër një tjetës me qenë sa me hegemone, me qenë sa me të fuqishme. Te kemi dhe sot neve që... është e natyrshme, të parët gjithkund. Tash është në kuptimin se në politikë luftohet për me qenë vazal ndaj tjetërit, jo që të kryojmë një fuqi mërëshme. Por nëse, në këtë aspekt dashtë atë them këtu se edhe vetë lufta e Macedonasve për fuqi, cilin Filipi arriti një farmirë të kryoj dhe i përgadite që të hynte në konflikt me perset atje cilet e majshin azin e vogl dhe majshin peng këtë pjesën e Ilirikut, pikrisht të të mështetet mi këtë faktor, të mështetet mi këtë faktor, dhe kjo është ajo të mështë që i dha fuqi. Dhe në këtë konstellacion, ne kemi bjen fiktima par e kësaj luftë hegemone mes dy mretnive ilire, mes Dardanëve dhe Macedonëve, është mretnia Pajonisë. Pajonët janë një fisë shumë i fuqishëm, herë shihen si mretni, si dinastri, por në dikun mes... Në zonën e Korçës së Sotme janë ata? Mes Macedonëve dhe Dardanisë. Është të pjesa Kumanovës, pjesa këtë, kështu kanë qëndru ata. Edhe ata kanë ra viktime parë, u shuhën aty. Fuqizimi ma të tjeshëm i Aleksandrit Madh, ma si që e mori pushtetin ma të vrasjes se babes ti, dhe aj punën e parë që boni, ta kryoj një mërëtnit fuqishme që do tjetë botnore, i sulmoj pashtët dy mërëtni i lire. Punën e parë boni mërëtnin tribale sulmoj. Doli këne ka pjesa Thrakis,
te Danubi, atje, i dole nonën lindore, i shkatroj. Ani pse tribalit ishin bukur të fuqishëm, tribalit ishin gati një fest Dardanoj lirë. Ashtu historiografia gati i përcakton ata. Por ishin shumë fuqishëm. Dhe hapin e tutje që boni Aleksandri Madh, ishte kaloj në atë pjesën tjetër dhe i sulmoj skardikët dhe autoriatit. Por në një farë forme, a i boni më në një farë aleance me Gencin, edhe u këthy prap në Traki dhe i sulmoj greket. A i kishtë atër hakmarri ndaj vrasis babes ti dhe përfundimisht e të nështroj ato. Edhe i asgjasoj gjitha ato polise. E kryoj fundamentit që të shkoj, të luftoj